Zënja Presidente, si shdëgjuam dhe nga kronika që sa po u dha nga Kosova, sot është lejuar kalimi I kamionve rus me ndihma për banorët serb në Kosovë. Ka pasur informacionet të ndryshme lidhur me arritin e një marveshjeje. Si pas jush, si është realizuar kjo marveshje? Shqoj, së pari nuk kemi të bëjmë ndo një kriz humanitare dhe barikatët e vendosar nga ana e ekstremistëve sërbë në atë pjesë të teritorit të Republikës e Kosovës janë të papranueshme dhe ato janë duke e pamundësuar qarkullimin e lirë të njerëzve dhe të mallrave e cila është duke I atakuar po është me kundër të gjitha komuniteteve pa marrë parasysh nga ana e përkatësisë së tyre apo përmbajtjes së tyre. Republika e Kosovës është një shtet pavarë, ka institucionet e veta dhe të gjitha dimet që vinë nga çdo shtet tjetër duhet të respektohen proceduar dhe parimet e institucioneve, po ashtu edhe konventat ndërkombëtare që kanë të bëjnë me këtë. Banorët se mbajnë prej disa kohësh tani më disa pika kalimi kufitare të Kosovës si një shenjë kundërshtimi ndaj shtirjes së autoritetit të Prishtinës në zonat e banuara me banorë serb. Sipas jush, si mund të tekalohet kjo gjendje? Në këto tri komunat në veri të teritorit të Republikës së Kosovës duhet që të vendoset rendi dhe liqi, duhet që të bëhet largimi apo zhvendosja e të gjitha barikadave, duhet që të implementohet në mënyrë të detajzuar plani I atisarit, duhet po ashtu që të mbahen zgjedhjet lokale në këto komuna në veri të Kosovës, duhet që që t'i kemi të zgjedhurit legal dhe legjitim të cilët I përmbahen kushtetutës dhe ligjeve të Republikës së Kosovës, duhet të fillojnë që të kenë që të marrin benefitet nga planet të gjithë përfshirëse zhvillimor dhe një plan të tillë do të përfshinte edhe komunën e Mitrovicës së Jugut dhe duhet të ndërpritet involvimi I shtetit të Serbisë me strukturat ilegale që janë të ndërlidhura me strukturat kriminale dhe serbët në këto tri komuna në veri të Kosovës janë të barabartë me të gjithë qytetarët tjerë që jetojnë edhe në komunat të tjerë në teritorin e Kosovës dhe ata I përmbahen të gjitha të drejtave dhe obligimeve si kurse çdo qytetar tjetër I Republikës së Kosovës. Dhe qendja në këto tri komuna në veri të Kosovës nuk guxon dhe nuk duhet që të shfrytëzohet nga askush për destabilizim të vendit apo nuk guxon që të përdoret nga askush për ndonjë nxitje të bisedës për ndonjë status të veçantë apo për atisarje plus apo për ndarje sepse çështja e pavarësisë së Kosovës është një çështje e mbyllur dhe çështja e ndrimit e kufive në Ballkan tani më vetëm ka përfunduar. Në takimin që ku ju morët pjesë dje në Departamentin e Shtetit, I cili synon të fuqizimin e rolit të gruas në vendimarje, si dhe në jetën politike dhe publike, Sekretari Amerikane e Shtetit Hillary Clinton përmendi një nismë tuaj lidhur me luftën kundër korrupsionit në Kosovë. Ta ndjekim nga takimi I djeshëm. Presidentja Jahjaga ka treguar kurajo të madhe dhe rolu dhëheqës si presidente e vendit të saj. Kote fundit, ajo mbajti fjalimin e saj të parë për para parlamentit dhe në të bëri thirje për krijimin e një komisioni presidencial për të luftuar korrupsionin. Unë e përgëzoj për këtë. Ju keni thënë që me të kthyer në Kosovë do të përfshiheni drejt për drejt në krijimin e këtij komisioni pra për të luftuar korrupsionin. Si e parashihni ju punën e këtij komisioni? Une e kam thënë edhe në fjalimin tim vjetor në kuvendin e Republikës së Kosovës se korrupsioni dhe krimi I organizuar është një e keqe e cila duhet të qërënjohet dhe të këmputen rënjët në Republikën e Kosovës. Në kuadër të kompetencave të mija kushtetuese, une do të formoj këshillin koordinues antikorrupsion që në përmjet harmonizimit
organizimit të politikave, koordinimit me institucione, si dhe me inkuadrimin e shoqërisë civile, do të mobilizohem dhe të organizohem në mënyrë më të fuqishme që të luftojmë dukurin e krimit të organizuar dhe të korupcionit, që derisa ende nuk është trirë në atë masë që do të jetë gati si e pamundur. Dhe në këtë aspekt, unë e mora një përkrahje të fuqishme, po ashtu është më është të ofruar edhe ndihmë konkrete se si ti fuqizojmë më shumë kapacitetet tona në mënyrë që dhe kemi një luftë më të sukseshme ndaj krimit organizuar dhe korupcionit, që rezikon të shkatroj në tënsi të gjitha arriturat që në arritur dhe në tatë në shtetin pavarë të Republikës e Kosovës dhe vlerat e shoqërison. Në Kosovë flitet për përmirësimin e kushtetutës së vendit në disa aspekte, sidomos kur është fjala dhe për mënyrën e zgjedhjes së presidentit. Ju a jeni përfshirë në këtë proces? Ka disa muaj, si që dhe e thatë dhe ju, që Komisioni Kushtetues në kuadrë të Kuvendit të Republikës së Kosovës ka filluar punën për rishqyrtimin dhe amendamentimin e Kushtetutës së Republikës së Kosovës dhe përfaqësimi i zyres e presidencës është e përfaqësuar me një këshilltar që është pro bono dhe i cili në raportojnë në bazat të rregullta lidhur me procesin e të amendamentimit dhe shqyrtimit të kushtetutës së vendit dhe këshilltari im në këtë komision nuk ka të drejtë të votës, do të thonë është nuk ka të drejtë të votës në këto grupe punuese, mirë po unë do të jem e përfshirë sepse kam mandatin me kushtetutë të Republikës së Kosovës, që është drejtë e presidentit që të bëj amendamentimin dhe kushtetutës, kështu që unë kam të drejtën kushtetutës që kur doherë të mund të bëj propozimet e mija për amendamentime. Një pyetje më pak më tepër personale, ju a do të kandidoni për në zgjedhjet e ardhshme presidenciale? Unë do të prononcohem kur të vijë momenti për këtë çështje, mirë po mandati im nuk më lejon që të deklarohem para kësaj kohe. Zonja Jahjaga, këtu Shtetet e Bashkuara ju keni takuar një sër zyrtarësh amerikan, keni pasur pra një periudhë takimesh tepër intensive, kam parasysh atë në Departamentin e Shtetit apo fjalën që mbajtët në Institutin SAIS të studimeve të avancuara politike, si dhe takimin e dieshëm në Departamentin e Shtetit lidhur me fuqizimin e rolit të grave në politik dhe në gjitha aspektet e jetës shoqërore. Për çfarë mesazhe shkon ju në Kosovë? Mesazhet të cilët i kam marrë dhe në mënyrë të vazhdueshme i marrim nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës është që është një përkrahje e vazhdueshme për sovranitetin, për tërësinë territoriale të Kosovës dhe për subjektivitetin e Republikës së Kosovës. Po ashtu është edhe një përkrahje e vazhdueshme dhe një mbështetje në rrugën e integrimeve tona euroatlantike, është një përkrahje për proceset e vazhdueshme të zhvillimit të proceseve demokratike, në procesin e dialogut, po ashtu në procesin e mbështetjes së parimeve të sundimit të rendit dhe të ligjit, dhe një mbështetje e pakrahasueshme sa i përket përfaqësimit të Kosovës në të gjitha nisma dhe iniciativat rajonale dhe ndërkombëtare. Dhe kjo është një vazhdimsi e marrëdhënieve të fuqishme, të afërta dhe miqësore që ka Republika e Kosovës me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Zonja Presidente, unë ju falenderoj për intervistën dhe ju uroj sukses. Faleminderit.